Në fshatin Rrezar të Deçanit është organizuar takimi për mbyllës në kuadrë të fushatës elektorale për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Me këtë rast kryetari i komunës dhe kandidati i AK-s në Deçan edhe për mandatin e arshëm 4 vjeçar, Rasim Selmanaj ka kërkuar nga banorët e këtushëm që masovikisht të dalin në zgjedhjet të së dielës dhe të votojnë subjektin në ndryshimeve të mëdha, Aleancën për Armiqsinë e Kosovës dhe liderin vizionar të saj Ramush Haradinaj. Çka ka ndodhur në Deçan për këto 4 vjet? Ka ndodhur shumë ndryshime. Ne jemi të kënaqur me të arriturat për faktin se kur e bëjmë krahasimin me ato që ka ndodhur 12 vjet pas luftës dhe presim më atë mand, ka ndryshime të mëdha. Dhe po ashtu jemi të kënaqur me këto të arriturat se ne si parti kemi qenë parti opozitare në nivel qendre dhe kur e kemi parasysh këtë sfidë, ne duhet me qenë të kënaqur që kemi mri me i pru 25 milion euro investime në komunin e Deçanit. I kemi shfrytzu fondin e varfër të komunës e Deçanit, kemi mri me zotësin tonë, me përkushtimin tonë, me marë fonde dhe projekte, dhe në qeverinë europikës e fondet e Bankës Botërore, Komisionit Europian, CDF-in, USAID-it Amerikan e kështu më ratë. Ate shka ka rritë për këtë mandat, kryetari Rasim Selmanaj, jemi dëshmitarë të gjithë dhe mund të bëjmë një llogari edhe të themi me plot të drejtë se të gjithë para ti, të gjithë kryetarët që i pat Deçani, së bashku nuk arritëm për një mandat sa ka arritë ky në këtë periudhë. Unë ju ftoj, si ku jeni në këtë sallë këto sonte, që edhe ditën e 3 nëntorit, kur dita e zgjedhjeve, bashkë me juve, bashkë me neve, me dalë të gjithë të zgjedhjeve, mos më na mbet kur kush është shpejt, pa votu, dhe adresa tijet. Adresa është numri 62, është kryetari i komunës zoti Rasim Selmanaj, i cili ka punu shumë, ka punu jashtë masës shumë për nevojat dhe për mirënjësu të gjitha interesat e shqiptarë të komunës në qonit. Ju si jërëzdi që keni edhe një arsye shtesë, e një angazhim shtesë që duhet me pasë, e ajo është lista e asamblesë komunale, sepse në mërënda kësaj liste e keni propozu një njeri t'juj, një njeri të fshatit juve, që është zotë Sadik Çeku, i cili e ka numri dhe. Pas takimit përmbyllës në pranitë e qytetarëve të shumë Deçanës u bë dhe inaugurimi i përfundimit të punimeve në sheshin e fshatit Rrezar, gjithsesi ndryshimi dhe gjelbrimi i sheshit, fontana, mbjellja e fidanave si dhe perurimi i trotuarit nga fshati Prokullok deri tek shkolla Avni Rustemi në Irznjiç, ku vlera e përgjithshme e investimeve kap shifrën rreth 80.000 euro nga buxheti i komunës së Deçanit.